Të nderuar miq të dashur vëllezër dhe motra, më kishin ja ku jemi së bashku në takimin tonë të përditshëm. Komenti i shkrimi shenjë, jemi në datën 6 korik dhe Kishën Ortodokse në këtë datë na afron të lexojmë nga letra apostullit Pavlit drejtuar Romak, kapitulli 16, vargu 17 deri vargu 24. Le ta lexojmë këtë pjesë dhe ta komentojmë sipas hetërve. Tani ju bëj thirrje vëllezër, të ruheni nga ata që shkaktojnë përçarje dhe skandale kundër doktrinës që keni mësuar dhe largoni nga ata, sepse ata nuk i shërbejnë Zotit tonë Jezu Krisht për barkut të tyre, dhe me fjalë të ëmbra dhe të bukura gënjejnë zemrat e të thjeshtit, sepse të bindurit tuaj arriti kudo. Prandaj unë gëzohem për ju dhe dëshiroj të jeni të mençur për të mirën dhe thjesht për të keqen. Tani Perëndia i paqes do ta dërmoj së shpejti Satanan në këmbët tuaj. Hiri i Zotit tonë Jezu Krisht qoftë me ju. Timotheu, bashkëpunëtori im, Luçi, Jasoni dhe Sosipatri, kushërit e mi ju përshëndesin. Unë Terci ju shkrova këtë letër, ju përshëndes në Zotin. Gaj, mikprisi im dhe i mbar kishës ju të fala. Erasti, arkëtari i qytetit dhe vëllai Kuarti ju dërgon të fala. Hiri i Zotit tonë Jezu Krisht qoftë me ju të gjithë. Pra kjo është një pjesë nga kapitulli 16 i letrës së apostullit Pavlit drejtuar Romakëve, pra kapitulli i fundit, dhe le ta lexojmë varg për varg dhe ta komentojmë sipas hetërve. Tani unë ju bëj thirrje o vëllezër të ruheni nga ata që shkaktojnë përçarje dhe skandale kundër doktrinës që keni mësuar dhe largoheni nga ata. Sipas Joan Gojartit, apostulli Pavli nuk flet për njerëzit që kanë dobësi njerëzore, vese, pasione, por për ata që me vetdije përhapin mësimin e rem dhe ndajnë kishën, për heretikët, për sektarët. Përçarja është një plag shumë e rëndë dhe më shumë se një mëkat personal, sepse dëmton trupin e Krishtit. Prandaj dhe shën Joan Gojarti thotë ai që ndan kishën dhe mbeten në këtë të keqe dhe sikur gjak martirit të japi nuk i falet. Largoni prej tyre që nuk kupton urrëtie ndaj personit, por refuzim ndaj mësimit të gabuar. Besimtari duhet të dallojë midis gabimit dhe gabuesit, por çështja është kur gabuesi qëndron në gabim, ai dënohet bashkë me gabimin e vet. Prandaj ne duhet të distancohemi prej atij. Dashuria e vërtetë nuk do thotë të pranosh çdo lloj doktrine për hir të dashurisë, sepse kjo është një dashuri e gënjeshtër, është një dobësi. Dashuria është bashkë me të vërtetën. Dashuria pa të vërtetën është një dobësi dhe vërtet pa dashuri është dhunë. Prandaj duhet të jemi të kujdesshëm. Kisha ortodokse mbështetet në dashuri dhe në të vërtetë. Njësia e kishës ruhet duke qëndruar besik ungjillit apostolik dhe jo duke shpikur ungjill tjetër si ungjill apokrif. Prandaj ne mbajmë ato ungjill që na i dhan apostujt, por ato ungjill që interpreton dhe kisha, sepse thuhet që shkrimi i shenjtë nuk gabon, por interpretimi sjell në gabime, sjell në grupe sektare dhe heretike. Ne lexojmë vargun 18 ku na thuhet, sepse ata nuk i shërbejnë Zotit tonë Jezu Krisht, por barkut të tyre dhe me fjalë të ëmbra dhe të bukura gënjejnë zemrat e të thjeshtit. Shën Joan Gojarti thotë se barku simbolizon interesat personale, lavdimin, pasurinë dhe pushtetin, por dhe epshin. Pra, siç thotë shën Agustini i Hipos, edhe ai na shton se heretikët shpesh përdorin dhe fjalë të bukura dhe bindse, por qëllimi i tyre nuk është e vërteta, por fitimet e tyre personale. Prandaj, edhe neve sot nuk duhet të riqemi nga çdo predikues që ai mund të flasi me fjalët e ungjillit dhe të na bindë në trokas në derë ose na takoj në rrugë, sepse ai ndoshta nuk është një besnik i Krishtit dhe i kishës apostolike. Besimtari duhet gjykojë sipas fryteve dhe në përputhje me shkrimin, jo vetëm sipas elokuencës, sepse ndonjëherë ne të riqemi nga fjalët e bukura, por një predikim nuk është predikim i vërtet kur është një fjalë e bukur, por kur është një fjalë e vërtet. Prandaj, nëse duhet dëgjojmë një predikim, nuk do shkojmë të gudurisim veshët dhe dëgjojmë atë që duam neve, por atë që është e vërtet. Shpesh heretikët zgjedhin fjalë të bukura që të miklojnë të tërheqin njerëzit dhe mos tregojnë të vërtetën. Dhe kështu ata bëjnë simpatizues jo ndaj të vërtetës, por ndaj vetes tyre për interesat e tyre. Le të flasim ne për vargun 19, sepse të bindurit ndaj tuaj arriti kudo. Prandaj unë gëzohem për ju dhe dëshiroj që të jeni të mençur për të mirën dhe të thjesht për të keqen. Çfarë na thuhet në këto vargje? Dëshiroj të jeni të mençur për të mirën dhe thjesht për të keqen. Shën Ambrozi Milani thotë se urtësia e krishterë nuk konsideron dhe konsiston ta njohësh të keqen, por
në praktikimin e të mirës. Njeriu nuk duhet ta njohë të keqen, në kuptimin duke njohur të keqen rrezikon dhe ta bësh të keqen, prandaj e kundërshton të keqen dhe njeriu merret me të mirën. Këtë tundim i bëri djalli njerëzve të parë, që ta njihnin frutin e të mirës dhe të keqes. Pra duke njohur keqen ata mendonin se do e sundonin të keqen, por e keqja i sundoi ata. Kështu që neve përqendrohemi tek e mira, e njohim të keqen aq sa na nevojitet për ta përballuar, por jo për të pasur kuriozitet për të keqen. Këtë kanë heretikët, të cilët nuk mjaftohen me zbulesat e Perëndisë në shkrimin e shenjtë, si në Dhjetën e Vjetër dhe në Dhjetën e Re, ose mësimit të apostujve dhe tetërve, po ata kërkojnë të njohin dituri mistike të fshehta dhe bien në herezi. Prandaj, Shënjau Gojarti shpjegon se pafajësia nuk është naivitet, por pastërti zemre. Ti jesh i pafajshëm nuk do thotë ti jesh naiv, pranosh çdo gjë, po ti jesh një njeri që ta kontrollosh gënjeshtrën dhe ta ndash nga e vërteta. Pra, ti jesh me të vërtetën duke mos pranuar gënjeshtrën. Nuk është e nevojshme të provohen të gjitha format e së keqes tam për të qenë i mençur. Por mençuria vërtet ndërtohet mbi njohjen e Krishtit. Një të mirën, një virtutin, një Krishtin dhe e keqja largohet. Siç thot edhe Shën Porfiri, për shembull, mos u merr me të keqen, por merrem me të mirën dhe e keqja do largohet vetvetiu. Ashtu si bëjmë për shembull në një dhomë të errët. Çfarë bëjmë? Ndesim një qiri dhe drita e qiriut e mund errësirën e dhomës. Të njëjtën gjë duhet të bëjmë dhe në jetën tonë shpirtërore. Të merremi me të mirën që të largohet e keqja, dhe jo të kemi kuriozitet për të keqen që ta njohim atë dhe ta mposhtim atë. Shpeshherë ndodh që e keqja të na mund neve. Dhe në vargun 20 lexojmë: tani Perëndia i paqes do dërmoj së shpejti Satanan në këmbët tuaja. Hiri i Zotit tonë Jezu Krisht qoftë me ju. Në këtë varg, sipas Shën Ireneut, ai e lidh këtë me premtimin e Zanafillës. Pra, që nga fara e gruas do dalë dhe lind një shpëtimtar që do ja shtypi kokën gjarprit. Pra, ky fëmijë ka lindur, është biri i Virgjëreshës dhe e mposhti djallin në kryq, pra ja ka shtypur kokën. Dhe fitoria përfundimtare e Krishtit ndaj Satanait do të jetë në ardhin e dytë të Krishtit. Prandaj dhe thot apostull Pavli, dhe pa kohë, pra duke pritur dhe pa kohë ardhin e dytë të Krishtit dhe Satanai do të mundet në këmbët tuaja. Shën Agustini Hipos thekson se besimtarët marrin pjesë në këtë fitore të Krishtit duke qëndruar në Krishtin. Pra, ne kemi mundur Satanain në Krishtin dhe presim ta mundim përfundimisht në ardhin e dytë të Krishtit. Dhe lufta shpirtërore është një luftë reale. Ne nuk luftojmë ndaj gjërave virtuale, pra gjërat sajuara, miteve, por ndaj frymrave kundërshtare, siç thotë apostull Pavli, lufta jote nuk është kundër dëmishit gjakur, por kundër frymrave të errësirës në vendet qellore, pra kundër demonëve dhe vet djallit, dhe këtë luftë nuk e bëjmë vetëm, e bëjmë me Krishtin, me armët e Krishtit. Fitoria kundër tyre nuk arrit me forcat tona, por me hirin e Perëndisë. Dhe së shpejti, siç tham, në kupton sigurinë e fitores hyjnore që është bërë në Krishtin, dhe nëse koha e saj nuk përputhet gjithmonë me pritjet tona, sepse është ajo që është koha e Perëndisë. Ardhja e dytë e Krishtit është pritur që nga krishterët e parë, të hershëm, por akoma Krishti nuk ka ardhur. Kjo nuk do të thotë se Krishti nuk do vi, por siç thuhet edhe atje 1000 vjet të nerë si një ditë e Zotit. Pra, ne do të shikojmë në atë kohën e Zotit dhe kështu duhet të presim me durim ardhmën e dytë të Krishtit, që është, si them, poshtja përfundimtare e Satanait, duke u larguar përfundimisht nga skena e botës dhe duke përfunduar ai bashkë me demonët në ferrin e përjetshëm. Dhe kjo do të jetë fitore e besimtarëve në Krishtin. Dhe vazhdojmë dhe më poshtë në vargun 21, Timotheu, bashkëpunëtori im Luçi, Jasoni dhe Sosipati, kushrinit e mi, ju përshëndesin. Dhe këtu apostull Pavli na përmend disa bashkëpunëtorë të tij. Shën Joan Gojarti vëren se Pavli nuk vepronte i vetëm. Shërbesa ungjillore është gjithmonë bashkëpunim në kish, pra nuk është e një personi. Krishti zgjodhi 12 apostujt, 70 dishepujt, po ashtu apostujt zgjodhin bashkëpunëtorët e tyre. Askush nuk është thirrur të jetojë besimin në izolim, por duhet ta ndajë me të tjerët, dhe kështu besimi shumë fishohet.
Bashkëpunimi dhe bashkësia janë pjesë e planit perëndis. Njeriu që kur krijuar një si qenie shoqërore, pra nuk është mirë që njeriu të ri vetëm, tha Zoti, i bëj një shoqe, kështu edhe neve si besimtarë nuk është mirë të ri vetëm, ne duhet të hapim besimin dhe në bashkëpunim me të tjerët, sepse kjo e tregon besimin ton një të vlefshëm dhe ndihmon dhe vetë besimin ton duke ndihmuar besimin e të tjerëve. Po ashtu, në vargun 22 na përmendet të tjerë bashkëpunëtor, unë Terci që shkrova këtë letër ju përshëndes në Zotin. Terci është ai që e shkroi me dorën e tij letrën të cituar nga Apostoll Pavli. Etri këtu shohë një dëshmi të porosisë së Pavlit dhe të rolit të tij dhe të bashkëpunëtorëve të tij. Pra, Terci është shkruar sekretari i Apostoll Pavlit dhe autori i letrës është Apostoll Pavli. Pra, ai përmendte gjithmonë bashkëpunëtorët e tij për treguar se unë nuk punoj vetëm, unë punoj me të tjerë bashkëpunëtorë dhe vëllezër. Perëndia gjithmonë përdor dhunti të ndryshme dhe të njerëzve, jo të gjithë janë predikues, disa shërbejnë në mënyra të padukshme, por të gjithë janë të vlefshëm. Po ashtu lexojmë në vargun 23 ku na thuhet Gai, mikpritësi im dhe i mbar kishës ju bën të fala, Erasti, arkëtari i qytetit dhe vllai Kuarti ju dërgon të fala. Përsëri në këtë varg na thuhet për bashkëpunëtorët e tjerë, Shënjan Kuarti thekson se në kishën e hershme bashkëjetonin njerëz të pasur dhe të varfër, ku ata në kishë kishin një marrëdhënie shoqërore shumë unike. Drejtuesi i qytetit shikoi të qëndronte bashkë me besimtarët e zakonshëm. Pra, ungjilli i njëson njerëzit, domethënë krijon atë unitetin në Zotin, ku secili kryen funksionin e vet. Ungjilli bashkon njerëzit me prejardhë dhe statuse të ndryshme. Mikpritja është një shërbesë e rëndësishme në jetën e kishës, pra që në krishtërimin e hershëm e kemi mikpritjen dhe kjo e ka shoqëruar krishterët brez pas brezit dhe në kohën e sotme krishterët dallohen për mikpritje sepse si thuhet në një vend tjetër, te duke mikpritur njerëz, ndoshta mikpresim angjëj dhe vetë Zoti. Po ashtu lexojmë edhe vargun e fundit për sot, hiri i Zotit tonë Jezu Krisht qoftë me ju të gjithë. Amin. Apostull Pavli e mbyll letrën drejtuar Romakëve me këto fjalë. Shën Augustini i Hipos thotë se apostulli e përfundon me hirin, sepse e gjithë jeta e krishter fillon, vazhdon dhe përmbushet me hirin e Perëndis. Dhe sot çdo shërbes, çdo fitore mbi mëkatin dhe çdo rritje shpirtërore janë frutet të hirit të Krishtit, jo thjesht të aftësive tona. Pra, kemi një sinergji, Zoti ka luftuar, ka fituar, ai na bën pjesë të fitores së tij mbi të keqen, na jep hirin që ta mundim të keqen në veten tonë, me përpjekjen tonë, por punën më të madhe e bën Perëndia, ne bëjmë pjesën tonë. Bekimi përfundimtar na kujton se besimi nuk mbështetet në aftësitë tona, por në praninë e vazhdueshme të Zotit. Pra, pa Zotin ne nuk mund të bëjmë dot asgjë. Etrit e kirjes shohin këtë përfundim të letrës si 5 mësimet kryesore. E para, ruani unitetin e kishës dhe shmangni mësimet që largohen nga tradita apostolike, pra nga heretikët. Mos u mashtroni nga fjalë të bukura, gjykoni sipas të vërtetës dhe fryteve të besimit. Jini të mençur në të mirën dhe të pastër ndaj të keqes. Fitoria mbi satanajn është e sigurt në Krishtin, sepse ajo fitore është realizuar tashmë. Jeta e kishës ndërtohet mbi hirin e Perëndis, bashkëpunimin vëllazëror dhe shërbimin e ndërsjellë. Ky pasazh mbyll letrën drejtuar Romakëve duke treguar se teologjia e thellë e Apostoll Pavlit nuk mbështetet vetëm në teori, por përfundon në jetën konkrete të kishës, si besnikërinë ndaj të vërtetës, unitet, dashuri vëllazërore dhe besimin në fitoren e Krishtit, që tashmë është, po pritet të jetë e përmbushur në ardhjen e dytë të tij. Mendoj që këtu ta mbyllim këtë bisedë për takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.